Pohim në stinën e Dimrit dhe në Shkodra rezikon sërish përmbytjen nga vërshimet e ujrave të hidrocentraleve, por ende fermeret nuk kanë marrë asnjë qindar nga përmbytja e këtij fillim viti. Reagimi institucioneve që do duhet të akordonin paratë sipas vlerësimit të bërë nga grupet e punës mungon. Numri 2 i bashkisë Arben Gjuraj sqaron se nga prefektura tek kryeministria ky raport ka shkuar i detajuar, por se çfarë ka ndodhur më tej ata nuk kanë informacione. Është dorëzuar në institucionet kryesore, nëse mund të them. Duke filluar që nga prefektura, qarku, po ashtu është dërguar në ministri, kryeministrit i është dërguar informacioni lidhje me damet që janë shkaktur në bujqësi, ndonë se përmbytja ka qenë mjaft e madhe, vlerat nuk kanë qenë dhe ato që të paktën kishin frikë se mund të ishin në një vlerësim para prak që kishin bo. Dami edhe impakti është shumë i madhë në bujqësin në Shkodër. Materiali është një dokument i mirë për të bindur cilin do se impakti i përmbytjes lë sheja, jo vetëm të ato të matshmet, por sheja cilat vazhdojnë të japin ndikimin e vetë për vite më radhë dhe sigurisht ndikimi më i madhë është të shpresa e fermerve cilët kanë një frikë të jashtëzakonshëm për të kultivuar kulturat tradicionale që ata kanë kultivuar tashmë. Fatura financiare këtyre përmbytjeve ka kapur vlerën e 3 miliard lekëve sipas bashkisë, ku dëmin më të madh e pësoi bujqësia. Ne shpresojmë që së paku qeveria të mund të reagojë në alokimin apo në zhvillimin e programeve cilët kanë efekt real në territor dhe jo efekt propagandistik apo fushatash. Është një vlerësim i cili të shfrytëzojë gjithë instrumentet, po edhe përgatitjen që kanë pas profesionistat tanë, është një studim i cili të regon në rallë të parë aftësitë që ka administrata lokale për ta bënë vlerësimin, po nga ana tjetër është një studim i cili kërkon edhe reagimin, siç e thatë ju, në fillim të institucioneve të tjera, për të marrë përsipër përgjegjësi, qoftë në planifikimin më të mirë të përballimit të emergjencave civile, ku pushteti lokal edhe këtu ka përgjegjësitë e vet, por edhe alokimit siç duhet të fondeve dhe programeve tjera për të lehtësuar gjithë dhamat që bëhen në bujqësi. Bashkia e Shkodrës kërkon nga qeveria shqiptare që të kthejë sytë nga nën Shkodra, pasi dëmet që po u shkaktojnë çdo vit nuk sillen vetëm dëme, por po vrasin edhe shpresën e fermerëve.